Kujtesa e ajrit, projekt që mori emrin nga vepra poetike autorit Visar Zhiti, çeli vitin 2022 në muzeun kombëtar të fotografisë Marubi. Ekspozita pasqyron punën e dy artistëve italianë në kërkim të fotografive të Pietro Marubit dhe pasardhësve të tij në ambientet familjare në Shkodër e Tiranë. Nisur prej kësaj, regjistruan historitë me banorët e këtyre shtëpive dhe prej këtij frymëzimi lindën veprat e artit në formën e një instalacioni audio, shoqëruar me një seri fotosh. Ekspozita tregon sensin e fotografisë ku ajo jeton në një hapësirë shtëpiake, por edhe kur është shtrënguar apo mbledhur mes hapësirës shtëpiake dhe asaj kolektive, mes hapësirës shtëpiake dhe historisë personale dhe asaj më të gjerë. Besoj që ky është thelbi mbi të cilin projekti është zhvilluar. Politika e kujtesës apo kujtesa si diçka intime që jeton brenda dimensionit individual dhe të brendshëm. Qual è la sopravvivenza anche il rapporto delle immagini nelle Ne kemi arsyetuar siç edhe mund ta mendoni duke parë punimet mbi arkivin e jetuar. Cila është mbijetesa marrëdhënia e imazheve në shtëpinë e njerëzve? Ekspozita është fryti një admirimi për historinë e tyre dhe familjeve të tyre. Nata nelle case di tutti i partecipanti. Ekspozita do të qëndrojë hapur deri në 14 shkurt, ndërsa në muajin mars, Muzeu Marubi ka lajmëruar të dytën ekspozitë për këtë vit, që drejtori Bedeni e cilëson si një prej risive të 2022-shit.